Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar vendosi të mbajë në qelitër të një vjeçar Eugene Kokaj, i cili 2 ditë më parë u ekstradua nga Spanja. Spaka akuzon Kokën për korrupsion të punonjësve të policisë dhe për vjedhje në bashkëpunim të 200.000 litra naftë nga një anije që ishte ankoruar në portin e Durrësit në janar të këtij viti. Në seancën me dyert të mbyllura, Koka nuk pranoi akuzat, ndërsa mbrojtja e tij pretendoi se ai nuk ka lidhje me ngjarjen. Kundërti në shkurt, GKK kishte caktuar masën arrest në burg për 3 akuza: korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, kontrabandë me madhra të aksicueshëm dhe vjedhje kryer në bashkëpunim. Me 13 tetor, SPAK përfundoi hetimet dhe dërgoi për gjykim Eugene Kokën së bashku me 10 persona të tjerë. Sipas organit të akuzës, veprimtaritë kriminale që ka kryer Koka dhe disa anëtar të ekuipazhit të anijes me flamur tunizian përfshin kapitenin Muhammad Salil, oficerin e parë dhe marinarët, si dhe inxhinierin. Hetimet zbuluan se Eugene Koka dhe Drilon Malluta i ofruan 10.000 euro policit Armand Marvataj, përgjegjës për ruajtjen e anijes në Porto Romano, me qëllim të lejonte nxjerrjen e naftës së sekuestruar. Para të dhëna ryshfet u gjetën dhe u sekuestrua në banesën e Marvataj. Nafta kontraband u nxorr nga anija në 27 janar 2025 në bashkëpunim me ekuipazhin dhe marinarët e përfshirë në ngjarje. Vendimi i GKK-s për të mbajtur Eugene Kokën në burg tregon seriozitetin e gjykatës dhe SPAK-ut në trajtimin e rasteve të korrupsionit dhe kontrabandës.